Ky është ditari orës 9 në ekranin e A2 News dhe pas pak do të ndiqni. Disa media paralajmëruan tërmet të fortë mbrëm në orën 23:30 minuta, kaq mjaftoi që njerëzit të braktisin shtëpitë e të dilnin në sheshe të hapura. Policia ndalon 2 gazetarë. Rreziku kryesor ka kaluar, por sipas sismologëve lëkundjet pas një tërmeti të tillë mund të zgjasin për disa muaj. Reagon kryeministri dhe Ministria e Mbrojtjes, sot shkollat dhe kopshtet pushim. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe këtë të hënë me Ditarin orës 9 në këtë transmetim të drejt për drejt. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të merrni të tjera informacione shtesë nga politika dhe aktualiteti në vend dhe jo vetëm. Romani të bukur dhe të mallkuar vjen edhe në Shqip në përkthimin e Alina Karaulit, Fitzgerald grëfen lojën me pushtetin dhe parat. Në Amerikën e viteve 20, një histori që vjon e përsëritet, duke bërë këtë roman një klasik të letërsisë. Sokol Cikaleshi vazhdon të tregojë se është në një formë të shkëlqyer, gjen sërish rrugën në rrjetën e futbollit turk me skuadrën e Arkihaspor. Bomberi Kuqezi vulosi në fundin e ndeshjes fitoren 3-1 përballë skuadrës së Hataysporit. Drama mesjetare Game of Thrones fiton trofen kryesore në ceremoninë e çmimeve Emmy. Mbrëmja rezultoi zhgënjyese për shumë prej veteranëve të ekranit, të cilët u anashkaluan në favor të emrave të rinj. Të nderuar shikues, me të rejat dhe zhvillimet e orëve e minutave të fundit nga aktualiteti në vend, e nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot këtu në A2 News. Pas të shtunës mbrëm në Tiranë u rikthye sërish paniku nga disa media, kryesisht portale, të cilat paralajmëruan tërmet të fortë rreth orës 23:30 minuta. Një lëkundje që u ndje para kësaj ore bëri që njerëzit të braktisin shtëpitë dhe të udhëtonin drejt shesheve të hapura, sheshi Skënderbej, Nën Tereza apo bulevardi i Ri. Një rang makinash bllokoi autostradën drejt Elbasanit dhe kishte panik pa vend, ndërkohë policia arrestoi 2 gazetarë për lajmin e përhapur në portale për një tërmet të fuqishëm. Ndërsa Ministria e Mbrojtjes Olta Xhaçka dhe sismologu Llambro Duni dolën në një konferencë të menjëhershme për median, duke deklaruar se nuk ka vend për panik. E kuptoj që këto janë momentet vështira dhe gjithë qytetarët mbas ngjarjes kryesore, mbas tërmetit që kaluam, janë të friksuar, janë shqetësuar, janë panik, edhe e gjitha kjo është absolutisht e mirëkuptueshme, por dua t'u them që kushdo që e ka hapur lajmin e rrem për këtë tërmetin e madh që pritet ndodhte në orën 23:30, ka kryer një akt të rënd kriminal të dënueshëm nga kodi penal. E përsëris është një akt kriminal dhe ne nuk do të lëmë gur pa lëvizur derisa të zbulojmë autorin e këtij krimi, i cili do të paguajë me burg. Dhe e përsëris me forcë. Deri më sot, shkenca e sismologjisë nuk është në gjendje që të parashikoj tërmetet, të parashikoj vendin, madhësinë dhe kohën e saktë se kur ato do të ndodhin. Ngjarja e fuqishme ishte ajo që ishte, ajo kaloi, tashmë ne presim që kjo dukuri në vijimsi të vi gradualisht duke ushuar deri në momentin që pllaka tektonike në atë zonë ku është aktivizuar të stabilizohet dhe ne të kemi kthim në një situatë normale. Është ligjësi në sismologji që një goditje tërmetore e përmasave të konsiderueshme
ngjarje sismike e fuqishme, themi magnitudo të caktuar, shoqërohet gjithmonë nga një numër ngjarje sismike, madhësia e të cilave vjen gradualisht duke u zvogëluar. Në funksion të madhësisë së ngjarjes kryesore, periudha e cila shoqëron këtë proces pas goditjes mund të jetë ndryshme. Por tërmeti së shtunës është pasuar nga më shumë se 300 lëkundje të tjera në vend. Sismologët i thanë A2 CNN se rreziku kryesor ka kaluar, por sipas tyre, lëkundjet pas një tërmeti të tillë mund të zgjasin për disa muaj. Pa kaluar 24 orë nga tërmeti i pazakonti së shtunës, në vend janë regjistruar më shumë se 300 lëkundje të tjera. Në varësi të fuqisë, veç 30 prej tyre kanë qenë të ndjeshme për njerëzit, të tjerat veç për aparaturat e Institutit të Gjeoshkencës. Mendi që është regjistruar ngjarja kryesore e orës 16:04 me orën lokale, sipas asaj ka vijuar edhe deri në momentin e flasim sot. Nga rrjetionës teknologjik janë regjistruar mbi 320 ngjarje deri në momentin që ne po flasim, atë cilat nga këto 2 ngjarje kanë qenë me magnitudë 5 e lartë, 3 ngjarje ka qenë nga magnitudë 5 deri në 4.2, dhe nga 4.2 deri në rreth 3 janë 18 ngjarje, dhe të gjitha ngjarjet e tjera janë nën magnitudën 3. Eksperti thekson se aktiviteti sismik është i paparashikueshëm, por që goditje të forta shoqërohen me të tjera të mëvonshme. Nuk ka ndonjë metodë për të përcaktuar periudhën se sa zgjat, por ajo që ne dimë që sa më fuqishëm të jetë ngjarja kryesore, aq më gjatë është periudha. Do të ketë disa muaj që do të shfaqë librat sismicitet të vazhdosh. Duke ju referuar tendencës së lëkundjeve shoqëruese, Koçi vlerëson se nuk ka më vend për panik. Ne mendojmë që ai rreziku kryesor ka kaluar. Për qytetarët, banesat e të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti, por edhe për instancat që menaxhojnë emergjencën, sismologu këshillon. Banesat e dëmtuara nuk duhet vizitohen nga njerëzit, ato që kanë një shkallë të lartë të dëmtimit. Është mirë që mos të vizitohen nga njerëzit. Ndërsa kryeministri i vendit Edi Rama u nis për në New York, ku do të marrë pjesë në asamblenë e përvitshme të Kombeve të Bashkuara pas udhëtimit që ndërpreu për shkak të tërmetit të së shtunës. Kreu i qeverisë tha se mediat që përhapën panik mbrëm duan ndëshkuar sipas ligjit, por njëkohësisht është thellësisht i keqardhur që shumë prej qytetarëve ranë preja asaj ligësie të pashoqe, të prodhuar dhe shpërndar me shpejtësi nga marrëzia e kujt verbërisht kërkon sherrë dhe kaos. Ne çohemi çdo mëngjes e vazhdojmë rrugën e jetës pa menduar se atë ditë mund të na ndalë zemra dhe bijem të flem çdo natë, pa menduar se mund të mos e shohim ditën tjetër. E pra, po aq absurde sa mund të duket të jetosh nga mëngjesi në mbrëmje me idenë e fundit të jetës, është edhe frika se nga momenti në moment mund të bjerë tërmet, thot kryeministri në këtë postim, që po e shkruante nga Stambolli, si përshëndetje e mëngjesit drejt rrugës së tij për në Shtetet e Bashkuara, ku tha se do të zhvillojë takime të rëndësishme me disa përfaqësues, por edhe me presidentin Donald Trump. E ndërkohë, para se gjithçka të ndodhte, ishte ora 19:30 e darkës, kur Ministria e Arsimit dhe Ministria njoftuan se kishte vendosur që kjo dhe hënë të jetë ditë pushimi për të gjithë nxënësit e Tiranës, Durrësit dhe Elbasanit. Kjo edhe pse, siç tha ministria, shkollat janë në kushtet e duhura për të pritur nxënësit. Në total, në gjithë Shqipërinë janë 98 shkollat e tjera që kanë pësuar dëmtime si plasaritje fasadash, në muret e brendshme të shkollave apo edhe ato të jashtme, pjesa kryesore të cilave tashmë janë sanuar dhe pastruar gjatë ditës. Dua t'ju siguroj pra se infrastruktura shkollore është plotësisht gati që të rifillojë mësimi qysh ditën e nesërme. Por, nga takimet e shumta që kemi patur me qytetarë të afektuar, dhe jo vetëm ne, stafi Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë, por edhe kolegët e mi ministra, deputetët, stafet e bashkive, duke se qytetarët e afektuar nuk janë plotësisht gati emocionalisht që të vijojnë ditën e zakonshme të punës apo të shkollës nesër. Është plotësisht e mirëkuptueshme që një fatkeqësi natyrore si ajo e djeshmja të shkaktoj ankth dhe stres tek familjet e afektuara. Dhe duke marrë këtë parasysh, si dhe duke dëgjuar me shumë respekt sugjerimet e disa psikologëve që na kanë shkruar edhe dje dhe sot, kemi vendosur që dita e nesërme,
Për të gjithë nxënësit e Tiranës, Durrësit dhe Elbasanit, është ditë pushimi. Ditë pushimi do jetë njëkohësisht edhe për prindrit e nxënësve të shkollave 9 vjeçare, të cilët punojnë në administratën shtetërore. Autoritetet veçanërisht në Durrës dhe Tiranë janë përpjekur të menaxhojnë krizën, por në disa raste kanë dalë zbuluar nga kryeministri. Edi Rama, që pas ndërprerjes së udhëtimit në New York, ka organizuar disa takime me strukturat dhe në terren, duke kritikuar për organizim dhe për mungesë qarimi të popullatës. Nën presion duket të jetë vënë edhe kryebashkiakët, ajo e Durrësit dhe kryebashkiaku i Tiranës, ndërsa vetë kryeministri sqaroi se plasaritjet apo çarjet jo domosdoshmërisht janë të rrezikshme. Tërmeti i tretë më i fortë i fundjavës kapi minutat e para të së dielës. Strukturat dhe bashkitë kanë krijuar struktura gatishmërie, po përpiqem të mos lëkundet zëri mua, se gatinet po lëkundet. Ministri i Brendshëm po raportonte në qeveri pas mbërritjes në Tiranë të kryeministrit, i cili ndërpreu udhëtimin drejt New Yorkut ku zhvillohet takimi i përvitshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Do të jemi në dispozicion vëmendje dhe kapacitetet plota. Organizimi gjatë natës ka lënë për të dëshiruar. Jo familjet e prekura dhe në stres që flasin me njëra tjetrën vetëm, por me të tjerë që ju qëndrojnë pranë. E para. E dyta, prefekt, mbrëm, nuk e din deri në çfarë ore jam marrë unë me dritat e stadiumit. Në Ministrinë e Mbrojtjes, një takim me forcat armatosura dhe prefektët, prej ku, po nga kryeministri, vinë mesazhe për popullatën në panik dhe disa informacione që mungojnë. Për shembull, tek kryeministria, po jap shembullin midis korpusit qendror dhe korpusit të ri të Ministrisë Financave, që është në pjesën e mbrapsme, ka një spostim. Është fuga sismike që ka funksionuar, sepse ka krijuar menjëherë amortizimin. Gjëja që i duhet thënë gjithëve është që nuk jemi në kushtet e rrezikut eminent në asnjë rast sot. Pra, nëse do të marrim mas për një godin, pallat që ka një çarje, nuk është diçka eminente sot që ajo çarja të kthehet në largqoft shyrje. Ashtu si në përmbytje dhe për tërmetet nuk merret parasysh shpallja e emergjencës civile, ndërkohë si në çdo fatkeqësi natyrore, evidentimi i dëmeve kërkon dhe vigjilencë të një natyre tjetër. Këtë kryeministri theksoi gjatë gjithë ditës. Të identifikohen dëmet dhe të mos mbetet pa u asistuar asnjë që është dëmtuar, por të mos kemi flukse spekulantësh, siç ndodh gjithmonë në këto raste. Kryebashkiakja e Durrësit, Valbona Sako, reflektoi tension gjatë raportimit para shefit të qeverisë dhe deputetëve socialistë. Pjesa që na shqetëson janë pallatet e plasaritura, sigurisht që dhe këto janë sipërfaqësore, por kanë ndodhur kryesisht në qytet, edhe për ekzistencën e tyre si pallate, dhe një rast e kemi në Suks. Them se situata është në kontroll në të gjithë dimensionet e saj. Gjithë ditën pa kuptim tingëlloi qëndrimi me këmbgulje tek plani së dielës për Tiranën nga kryebashkiaku Erion Veliaj. Atë ditën pa makina mund ta shtym ne për një ditë tjetër? Faleminderit zoti kryeministër, në fakt i kemi koncentruar gjithë aktivitetet tani në sheqen Skënderbej, edhe si një mënyrë për të qetësuar njerëzit që duan daljen dhe preferojnë të rinë më shumë jashtë sa brenda duke pas situatën. Kështu që do gjejmë një mënyrë që ti realizojmë të dyja objektivat. Nga urgjenca, vizita tek të lënduarit, takimet në prefekturën e Durrësit dhe dalja në terren në stadiumin Niko Dovana, i cili natën u premtua të jetë mikpritës nga kryeministri Rama. $1 milion është fondi që Bashkia e Tiranës ka akorduar për dëmet pas tërmetit të së shtunës, 200.000 nga të cilat do të shkojnë për Bashkinë e Durrësit. Ndërkohë më herët nga mbledhja e emergjencave civile të Tiranës, Velia njoftoi se për banorët që do të duan strehim më afatgjatë do të shfrytëzohen dhe konviktet. S'kemi pse është kelim ligjin, ndrojmë ligjin. Kështu që për rastet e emergjencave civile, rrëshqitje, erozion, tërmete, përmbytje, rindërtimi në të njëjtën kubatur
duhet të bëhet me, le themi, mjafton vetëm autorizimi i emergjencave civile që ka bërë certifikimin dhe kryetari i bashkisë duhet ta emetoj lejen me njëherë. Objekte arsimore janë 4, që ka qari mure, shërimi sovas, pallate janë 63, objekte biznesesh janë 10. Nëse nevoja është afatgjatë, pra nëse ekipi kostos e vlerëson që është afatgjatë, bashkë me FETIU-n, o vende që kemi ke banesa sociale, ose universiteti fillon mestetores, ose një nga konviktet. Nëse nuk pranon një akomodim të qeverisë qendrore në kavalishencat e ushtrisë dhe policisë, kemi edhe këtë plan të qytetit studente. Kur ne sot do të kalojmë një fond për $1 milion, të ndarë 80% për qytetin e Tiranës, por në mënyrë simbolike vendimi i parë është për 20% këtij fondi, pra 200 milion lekë që do të shkojnë për qytetin e Durrësit, në ndihmë të kolegës sonë atje që ka një sfidë akoma më të madhe. Është dakord? Kundër, nuk ka arsenim, nuk ka miratohet. Ndërsa nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili thotë se në vend të shohut, qeveria duhet të shpallte gjendjen e emergjencës civile. Ai bëri thirrje kryeministrit që ditën e djeshme quajti dhe inxhinier të veprojnë në terren pra njerëzve me burime, fonde dhe strategji për ta përmirësuar sadopak situatën. Radhë parë, përderisa ky tërmet është i këtyre dimensionit, këtyre përmasave, cili ka shqetësuar edhe opinionin ndërkombëtar. Kryeministri njëherëzi informon që figurat më dha shtetesh janë preokupuar për këtë çështje. Reagimi i parë do të ishte shpallja e emergjencës civile. Kur do të shpallet emergjenca civile? Situatë më të rëndë presin shqiptarët se sa kaq. Të i tërmeti kaq të rëndë, të papar. Së dyti, kryeministri nuk ka nevojë të na lodh me show, me biseda, me teorira të sigurimit të në banesave sot që kemi një hall, shqiptarë thonë hall koke, po të cilët janë parat në dispozicion të kësaj situate. Sa milion janë në dispozicion të kësaj situate? Si janë të ndarë sipas çdo ministrie, pra çfarë instrumentat financiar ka shteti në një situatë të tillë për t'i përdorur e duke shpallur gjendjen e emergjencës t'i përdorur në mënyrë të menjëhershme se koha nuk pret. Sot kanë kaluar orë të çmuara, pasi duhet të evidentohen shumë qartë cilat janë ato strukturat të dëmtuara rënd, jo të vlerësuara nga kryeministri, inxhinier, po të vlerësuara nga specialistët, ku familjet që janë atje kanë rrezik e duhet evakuohen sa më parë. Gjithë qytetarët mes vetit vazhdojnë të jenë solidar dhe tek ata shkon dhe solidariteti ynë, e në mënyrë të veçantë tek ata të cilët kanë mësuar dëmtime dhe plagë, po që janë në gjendje shëndetësore më të mirë. Ata që janë ende në spital urohet shërimi shpejt dhe urojmë me gjithë shpirt që të mos ketë asnjë viktimë të dëmtuar edhe në ditët që vijnë. Të nderuar shikues, në studion e Ditarit jemi rikthyer me zotin Arjan Dyrmishi, ekspert për çështjet e sigurisë dhe analist, i cili është bashkuar sot me ne. Mirë se vini. Zoti Dyrmishi, pa diskutim që do nisim me aktualitetin e orëve të fundit, janë mbi 300 lëkundje sismike në vendin tonë, më pak se 48 orë. A jemi të gatshëm ta përballojmë dhe menaxhojmë situatën në kushte të tilla? Në fakt kjo është një situatë pa precedent, nuk ka ndodhur ndonjëherë që të kemi një volum të tillë lëkundjesh në Shqipëri. Kjo që sigurisht që ka krijuar një lloj paniku dhe pasigurie tek njerëzit. Por mendoj që në konceptin më të përgjithshëm Shqipëria dihet që është ndodhet në një pozicion gjeografik i cili ka si thua lëvizje sismike të vazhdueshme, njerëzit ndoshta duhet ishin pak më të përgatitur për sa i përket aspektit psikologjik se si ndodhin dhe kjo mund të konsiderohet një dobësi për sa i përket zbatimit të planit të emergjencave civile që është faktikisht në fuqi, është një plan i miratuar nga qeveria që në vitin 2004, i cili ka brenda vetes një sër veprimtarish që ka të bëjnë edhe me strukturat se si operojnë ato metodologjia e përcaktimit të gjendjeve caktuara në raste të përmbytjeve apo tërmeteve, zjarreve, sipas përcaktimit që është bërë në vlerësimin paraprak që është bërë përpara miratimit të këtij plani, ku janë rreziqet nga të cilat Shqipëria mund kërcënohet. Dhe mbi bazën e kësaj njerëzit mendoj që meqense në kohën e teknologjive të informacionit një nga problemet është menaxhimi i situatës emocionale dhe i reagimit njerëzve mund të kishte qenë ose mund të rishikohet tashmë si një nga elementet kryesorë të zbatimit të këtij plani pa përgatitja e njerëzve se si të reagojnë në raste të tilla, për shembull siç u transmetuar dje nga mediat një
video e vogël që tregonte se çfarë duhet bëjnë njerëzit në rast tërmeti, futen poshtë tavolina etj. Po kjo ishte mbas tërmetit, kështu që. Pra këtë shihni si një element mangësie ose një disavantazh për këto kushte ku jemi aktualisht? Po mendoj se në përgjithësi strukturat tona janë reaguese ndaj planeve që hartojnë në përgjithësi dhe kjo është tipike, si thua, edhe kulturore administratës tonë publike, po edhe institucioneve cilat janë shumë të shpejta për të reaguar dhe siç nëse mund të paraqisim në një mënyrë grafike vëllimin e reagimit ndaj këtij fenomeni dhe ta krahasojmë për shembull me vëllimin e reagimeve paraprake, pra proaktive në 10 vitet e fundit, do shohim që mund të kalojë vëllimi i reagimit. Pra në kuptimin e përgjithshëm, pak vëmendje në përgjithësi i kushtohet në Shqipëri përgatitjes. Gjithmonë kemi një vëllim të madh reagimi dhe reagimet shpesh mund të jenë kaotike, po Megjithëse jemi në periudhën post faktit të kryer tashmë në këto 48 orë, konform konditave ku ne u ndodhëm si popull, a duhet ishte shpallur gjendja emergjencës civile, ndonse shpesh dhe fenomenet natyrore përdoren për motive politike, megjithatë disa parti opozitare ditën e djeshme thanë se kjo duhet ishte shpallur tashmë nga ana e qeverisë. Po, nuk mendoj se kjo është çështje politike, është më shumë çështje teknike, sepse ka një plan veprimi të miratuar i cili ka mbijetuar disa qeverive që nga viti 2004, sigurisht që planet edhe mund të rishikohen, po mendoj që ai është një plan i mirë dhe ka metodologji për të përcaktuar se kush dhe në çfarë, për shembull, shkalla e dëmeve, vëllimi, njerëzit e dëmtuar etj. Sepse presupozohet që shkalla e emergjencës ose shpallja e emergjencës presupozon mbylljen e disa aktiviteteve të tjera për të fokusuar në mënyrë shumë intensive te ky aktivitet. Për shembull, nëse do kemi një zjarr apo një tërmes i Duke qenë se u pa arsyeshme që shkollat dhe qerdhet institucionet të mbylleshin ditën e sotme, konform këtyre, a duhet ishte shpallur në këtë grad gjendja e emergjencës civile, duke respektuar gjithmonë planin kombëtar për cilin po flisni? Nuk mendoj se në këtë rast, për shembull, ishte e nevojshme që të liheshin aktivitete të tjera të rëndësishme ose normale të jetës së vendit për të fokusuar, sepse mendoj që strukturat të cilat janë duke u marrë janë mjaftueshëm për të, si thua, në sasi për të adresuar problemi. Se faktikisht është çështja e konsiderohet tek verifikimi i dëmeve, tek dhënia në radhë parë ndihmës njerëzve, të cilët mund të ishin dëmtuar dhe kjo tashmë është e kaluar. Tash është verifikimi i dëmeve dhe zbatimi në kohë që për ato dëme që janë shkaktuar të mundet që të riparohen në një afat sa më të afërt në mënyrë të tillë që dhe njerëzit cilët janë prekur të mos dëmtohet cilësia e jetës së tyre nga ky fenomen i paparashikuar. Pra, në kohën kur paralajmërohen të tjera dridhje të mundshme të tokës, ndoshta duhet mjaftohemi, po thoni ju, me këtë sensibilizim dhe mobilizim të strukturave. Po, unë mendoj që parashikimi i dridhjeve më duket pak siç edhe rezultoi nga paniku që u krijua dje në mbrëmje, është i paparashikueshëm. Nuk mendoj se kemi arritur një shkallë të tillë parashikueshmërie të tërme. Sigurisht dihet që kur ka një aktivitet sismik, dhe kjo është empirike, nuk është një gjë shkencore, por që është edhe e vërtetuar shkencërisht, gjithmonë ka lëkundje që vinë ato që quhen mbas goditjes fillestare, domethënë strukturat gjeologjike nën tokë që kanë shkaktuar këtë tronditje fillojnë zënë vend gradualisht dhe kjo është referenca e sismologëve. Por pikërisht, dhe thash nuk është ndonjë domethënë shkencë shumë e sofistikuar, kjo thash është empirike dhe mbi këtë aspekt nuk pritet që gjithmonë goditjet e mëpasme janë më të vogla, nuk janë më të mëdha, për shembull, të paktën në rastet ashtu siç edhe thash e vërtetojnë të dhënat e këtyre veprimtarive sismike. Urojmë që dëmet të jenë minimale dhe të mbetemi me kaq. Gjithashtu, unë mendoj të na duhet të kalojmë në një tjetër kapitull të rëndësishëm, është ai që kemi diskutuar shpesh edhe në këtë studio, por edhe jashtë saj, reformimi i sistemit të drejtësisë dhe një kapitull i fundit, dënimi për zotin Tahiri, ish ministrin e brendshëm, i cili u dha pak ditë më parë, i cili është komentuar edhe si një episod i rëndësishëm i gjithë reformimit të sistemit. A është një sinjal për të dhe çfarë do të thotë për sistemin e ri të drejtësisë? Po, mendoj që rasti i Tahirit mund të quhet një si lloj testi, sepse sistemi i drejtësisë akoma, po flas sistemi i drejtësisë i hetimit, i paragjykimit, pra i ndjekjes penale dhe pastaj i gjykimit nuk është vënë akoma në funksion. Kështu që ky mund të ishte një rast i cili deri diku mund të thuhet për të testuar se sa të përgatitur janë institucionet e drejtësisë shqiptare për të marrë me raste të tilla.
Dhe si e kaluan këtë sprovë në këndvështrimin tuaj, nëse do ta quajmë të atill? Për mendimin tim, po të kemi parasysh edhe reagimet ndërkombëtare, flas ambasada britanike, ambasada amerikane, që cilat nuk para ndërhyjnë në raste gjykimesh, fakti që ndërhyjnë, domethënë ka tregon një shkallë pa kënaqësie. Dhe unë mendoj që është problematik në fakti vendimi i dhënë, për mendimin tim, vendimi i dhënë sepse shpërdorim detyre është pak e shumë e përgjithshme dhe shpërdorimi i detyrës është i vështirë për të vërtetuar tashmë se cilat janë pasojat e këtij shpërdorimi detyre. Sepse normalisht kur bëhen hetime, gjithmonë verifikohen shkak pasojat. Pra do të thotë që çfarë pasojash negative erdhën nga ky si thua shpërdorim, apo që mund të jetë veprim apo mos veprim, dhe kjo presim të zbardhet vendimi që ta shohim, por që do të jetë vështirë për shembull për gjykatën që të përcaktoj me prova se cilat ishin pasojat që solli ky veprim apo mos veprim i cili kategorizohet në kodin penal si shpërdorim detyre. Pra, unë mendoj që nuk qëndron si vendim dhe nuk ka lidhje me hetimet e kryera nga prokuroria dhe një nga dhe kjo në mos situash mund të quhet ndërhyrje apo korrupsion në drejtësi, mund të quhet minimalisht pa aftësi, sepse nuk mundet që për një vepër të caktuar penale që prokuroria kërkon dënim, gjykata të kaloj ke një tjetër vepër penale. Kjo është pak e çuditshme dhe mendoj që baza e reagimit të paktën edhe ambasadave tuaja duhet të ketë qenë pikërisht kjo anomali, që në vetvete tregon thash një lloj dobësie profesionale në ballafaqimin e rasteve të tilla, të cilat kanë vëmendje të madhe publike, po dhe presion të madh, po themi si vend ashtu edhe ndërkombëtar. A ka prokuroria hapësirën e mundshme dhe të duhurën për reagim në raste si kjo, sepse Tahiri është një emër, megjithatë dosjet e atilla të këtyre përmasave nuk janë të pakta në Shqipëri tashmë. Po, prokuroria e ka shprehur qëndrimin e vet, paktën me sa di publikisht, që do të apelojë çështjen, sigurisht. Unë jam i sigurt që apelimi i çështjes është parashikuar edhe nga pala e gjykuar nga Tahiri, i cili mendon që ai është i pafajshëm tërësisht. Kështu që do të shohim se cili do të jetë reagimi i gjykatës së apelit në lidhje me këtë. Unë mendoj që gjykata e apelit mundet edhe të kërkojë rishqyrtim nga gjykata e shkallës parë ndoshta, sepse kjo thash mos përputhje midis hetimit penal dhe vendimit të gjykatës do të dojë një shpjegim. Kështu që mbetet një dyzim apelesh në kërkim të drejtësisë. Megjithatë, zoti Dyrmishi, për te reformimit të brendshëm të sistemit të drejtësisë dhe institucioneve të reja që edhe shqiptarët në fakt mezi presin dhe pothuajse kishin shpresuar nga e drejta dhe produkti që do dal nga ato. A besoni se rasti Tahiri mund të ketë kosto edhe për te? Ne presim një përgjigje të rëndësishme në datë 18 tetor, nëse do të na hapet një derë e rëndësishme për vendin, ajo integrimit në Bashkimin Evropian. A mund të shkojë deri këtu si indikacion rasti Tahiri dhe pasojat që mund të ketë? Unë mendoj që vendimarrja tashmë i është afruar pothuajse fundit dhe deri diku është marrë ky vendim. Presim që thjesht të shpallet. Gjasat janë që do të jetë një vendim hapje negociatash me disa kushte paraprake, që do të thotë që nga pikpamja teknike Këshilli i Bashkimit Evropian nga momenti që vendos të kushte ja lejon komisionit, pra nuk do mblidhet përsëri për të marrë vendimin për hapjen e negociatave për Shqipërinë. Pra, si thuash, zbret në nivel teknik, jo politik, pra në politik po të kemi parasysh strukturën e Bashkimit Evropian, pra diskutimi që bëjnë vendet midis tyre, kur vjen puna për zgjerimin, që duhet unanimitet, që edhe një vend po të jetë kundër vendimi nuk merret, pra do të ishte edhe me kushte, do të ishte një hap mendoj i mirë për Shqipërinë në drejtim të këtij procesi, sepse do të thotë që me komisioni thjesht do verifikojë teknikisht realizimin e atyre 9 kushteve që ka propozuar Parlamenti Gjerman, po që cilat faktikisht mund të modifikohen nga Këshilli, mund të shtohen, mund të Një vendim i cili pritet të finalizohet në datën 25, ndoshta edhe për të dhënë një përgjigje finale për Shqipërinë. Megjithatë, duke ballafaquar të dhënat të ndërvite për të analizuar dhe vendimet dhe argumentat, kishim 3, u bën 5, sot flasim për 9 kushte të mundshme, ndoshta edhe më shumë. Po të shifen të 9 kushtet lidhen vetëm me një kusht. Janë me sistemin e drejtësisë kryesisht. Dhe hetimin e korrupsionit dhe kriminalitetit organizuar. Pra, faktikisht
një gjyqësor, krijimi i spakut, krijimi i gjykatës kushtetuese që ka të bëjë me zgjedhjet, po me zgjedhjet më shumë jo si proces, si të thuash, politike dhe përmirësimi administrativ i zgjedhjeve, sepse ky ka qenë një problem i vazhdueshëm në Shqipëri dhe nuk është se ka qenë çështje, po për aq kohë sa që në rastin konkret diskutohet që zgjedhjet janë të prekura dhe nga korrupsioni dhe nga ndikimi i krimit organizuar, që unë mendoj që të ndërlidhura me njëra tjetrën. Të gjithë të nënta ato kushte të vendosura lidhen me efikasitetin e hetimit, korrupsionit dhe krimit organizuar. Megjithatë, duke qenë se kanë këto 2 ose 3 objektiva të rëndësishme dhe orvaten rreth atyre 9 kushteve, a mund themi se ky prioritet i faktorit ndërkombëtar që pas ka qenë sistemi i drejtësisë kryesisht dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit nuk pas kanë avancuar mjaftueshëm në këto vite që na duhen kushte më të përforcuara sot? Jo, unë mendoj që këto, si thua, reforma ka ecur në drejtim të në radhë parë spastrimit të sistemit nga prokuror dhe gjykatës korruptuar. Ajo që Parlamenti Gjerman në këtë rast ka bërë shkon një hap më tej që nuk ishte parashikuar faktikisht në legjislacionin për vetingun, duke qenë se procesi vetingut ishte konsideruar si proces administrativ që mbaronte, si thua, me largimin nga detyra të gjykatëve dhe prokurorëve. Ata tashmë, dhe mendoj që kjo i referohet edhe një lloj reagimi edhe nga publiku shqiptar, të cilët thonë që këta njerëz tashmë dhe duhen hetuar, sepse fakti që janë gjetur që kanë pasur pasuri të pajustifikuara, këto në vetvete përbëjnë një vepër penale dhe nuk mundet të mbyllet procesi me kaq. Kjo është një... Nuk mund të shkarkohen dhe të lihen aty, thot faktori ndërkombëtar sot. Sigurisht, kjo faktikisht është pak, e ka gjetur pak, besoj, në surprizë sistemin, sepse ishte menduar që ky proces të ishte, si thua, ose legjislacioni është parashikon që ky të jetë një proces administrativ. Dhe unë nuk e di për shembull teknikisht, në qoftë se do të duhet të bëhet hetim penal, sa do të jetë mundur që të përdoren, si thuash, dokumentacioni, dosjet e verifikimit në kuadër të vetingut për të zhvilluar një hetim penal, për arsye sepse kjo do të ishte, si thuash, një lloj shkelje, mendoj, ngelet subjekti interpretimi, po i parashikimeve të kuadrit ekzistues mbi vetingun, i cili e parashikonte këtë si një hetim administrativ. Megjithatë, thash, vetmja, si thuash, për shkallëzimi, vetëm për shkallëzim përveç kushteve 5 prioriteteve që thashmë Shqipëria i ka, mendoj që është vetëm ky që ka të bëjë me hetimin penal. Megjithatë, ju ma përmendët edhe një tjetër element që ndoshta mund të konsiderohet i ri dhe i tillë është sepse del dhe flet për legitimitetin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Pra flasim nga periudha e 30 qershorit deri më sot kur faktori ndërkombëtar po artikulon kërkesa të reja. Çfarë besoni se do të ndodhë me këtë kusht të ri, i cili ndoshta duhet marrë dhe përgjigjen e gjykatës kushtetuese? Kushti është shumë i thjeshtë. Në rastin konkret kërkohet që nga Bundestagu që të gjykata kushtetuese, po pavarësisht edhe pak të kërkesë, unë mendoj që nga ana e Bundestagut faktikisht vetëm se kjo ritheksohet, është, si thua, premtuar nga faktorët politikë në Shqipëri që me të krijuar gjykata kushtetuese, çështja do të shkojë atje. Apeli që bën Bundestagu është thjesht që kjo çështje të gjykohet me integritet në momentin që gjykata kushtetuese do të krijohet. Kështu që përsëri thash lidhet me shtetin e të drejtës dhe me efikasitetin e sistemit për sa i përket hetimit të korrupsionit dhe nuk besoj se do të kishën dhe të krimit organizuar, nuk besoj se do të kishën pasur këtë vëmendje, këto zgjedhje në qoftë se nuk do të kishën dalë problemet dhe zonat që kanë të bëjnë me përfshirjen të elementeve të kriminalizuar, por njëkohësisht edhe korrupsionit politik të mundshëm në këtë proces. Kështu që përsëri do ta nënvizoja që pjesa thëmbra e kilit e proceseve në Shqipëri në drejtim të progresit për sa i përket integrimit ngelet aftësia e vendit për të vendosur barazi në gjykim, por edhe për të qenë efikas pastaj në raport me krimin organizuar dhe korrupsion. Vendime me integritet. Unë ju falenderoj që ishit të mëngjes këtu. Faleminderit për qenë. Dërsa ne të nderuar shikues do të mbetemi në aktualitetin e vështirë të tërmeteve të fundjavës përtej deklaratave të institucioneve. A2 pa nga afër pasojat e lëna prej tij në zonën e Ndroqit në Tiranë. Familja Fortuzi dhe Bulku thonë se nga frika e goditjeve të tërmetit e kanë kaluar natën jashtë, edhe pse thonë se janë inspektuar nga zyrtarët për dëmet, ende asnjë gjë nuk është bërë për ta dhe mbrëmja është edhe i ka gjetur sërish në qiell të hapur.
Ndodhemi në Ndroq. Aty CNN ka ardhur në familjen e Skënder Fortuzit, një çift bashkëshortësh që përgjatë tërmetit të ditës së dieshme ka shpëtuar mrekullisht nga kjo banesë. Duke qenë se tërmeti dhe pasojat, sikurse do na e tregoi edhe zonja e shtëpisë, çfarë ka ndodhur dje? Ku ishit në momentin që ndjet tërmeti? Thosh se po luaj mit, nuk i dha shkon. Po gatush e gjellër, e 3 ditë jam po të verova për sotën. Me zi ka madhe vetë u pitlova po shakull, dhe shi sot të një majare me. Tavani ka shplasaritur? Pa, plasarit gjithë komplet. Dhe është ullur? Pa. Kam plasarit në këtë një. Çifti bashkëshortëve Fortuzi nuk është futur brenda banesës, por në këtë plastmas, që është në oborin e banesës së tyre, ata kanë shtruar kuverta dhe kanë kaluar natën jashtë, në qiell të hapur. Si ishte nata e kaluar? Vëllai shumë ftofti, që ne mas orës 12 deri në 4 mjesë shumë ftofti. Me tani me jërgonë më kanë hapë që më bëjmë, ku të shkojmë. Ju sot, ku do ta kaloni natën? Turi për jashtë, mbrënë, nuk futme. Unë hënë shparë marë i pjatë, thë mu vëtë ditë për jashtë shpejtë, së mos bjerë të tërmecit veje, dira me dorë në zemrët, nga rregullojt pak në qëti një të rrimë, nësi gjërë. Tashmë jemi zhvendosur në lagjen e Re në Ndroq, ku një tjetër familje ka psuar dëmtime nga tërmeti i së Shtunës. Shihni dëmet që ka shkaktuar tërmeti. Një pjesë e Suvas është shkëputur nga tronditjet e tërmetit. O gjina prej Zotit, jo për bukë. O pa higaj së për dhe, o gjina prej Zotit fëmija. Të shifte e benim ekonomike, purë në kam papun pa gjo, kom bra më rëmë plasmas për fëmi. Nuk flehet shumë me fëmi plasmas. Kishë frikë së ku bitë, sa bita i kap shkalamet i qitë që për jashtë. Se e kam bo gjomin, cëp të copë. Unë mi këte jem. A kanë ardhur zyrtarët për parë inspektuar? Që kanë ardhur më rëmë? Që kanë ardhur më kap më rëmë, të mund në emrat, gjonët, do të i bimë, asë prungë gjo, asë një. Ku të shkoj? Ku dhe kaloni natën sot? Për jashtë. Do të kaloj jashtë. Ku të shkoj? Ndërkohë, 4 muaj më parë, tërmeti madh preku Korçën, që prej atëherë 5 antar të familjes Çaushi nga fshati Qavzezi Korçës jetojnë në çadër pasi shtëpia u është dëmtuar nga tërmetet e qershorit. Kësaj mënyre jetese i shtohen edhe kushtet e vështira ekonomike. Familja Çaushi në fshatin Qavzez është një nga 10 familje të cilave ju dëmtuan banesat nga tërmetet e rënë 1 qershorin e këtij viti. Pre 4 muajsh, 5 antarët e kësaj familje i kalojnë netët në çadrën që e kanë montuar në obor, ndërsa ende nuk ka asnjë veprim konkret për riparimin e banesës. Ne për momentin të këtu banojmë 5, se një vajzë kam të martuar. Dhe gjatë gjithë ditës këtu rrim në përshpi, gatuajmë ca më tan, ca më këtan, por për të fjetur të gjitha vajzat dhe gruaja flenë në çadër. I vetmi unë që rri këtu, sido që të jetë jam mashkull dhe reagoj ndaj çdo lëvizje që të më jap tërmeti përsëri apo mos e dhënë të më. Jetesa në çadër përveç të tjerave ka një tjetër rrezik, pasi ajo është montuar buz një përroi, i cili në kohë shirash sjell prurje të mëdha duke rrezikuar përmbytjen e çadrës. Tu jemi mos them më shumë se 100%, po shumë të rrezikuar, se po të vi përroi këtu beta taja, edhe detyrimisht që nuk jetohet. Imagjinoje tani si është tereni këtuja. Po s'kisha mundësi vend tjetër ku ta vendosnja, dhe jam i detyruar ta vendosnja këtu. Por banesa e dëmtuar dhe jetesa në çadër është vetëm një pjesë e problemeve. Pamundësia ekonomike e kësaj familje është në kushtet e të papërballueshmes, pasi kanë edhe një vajzë me probleme mendore të kategorisë së dytë, dhe kempi që marrin për vajzën është e vetmja e ardhur që vjen nga shteti, përveç atyre pak të ardhurave që vijnë nga produktet bujqësore. Duke ditur që unë me thonjë, me mishë, me shpirt, edhe me gjithë familjen, punojmë, robëtojmë në prara dhe nuk fitojmë do të gjese. Ka që është e ardhura këtu në këtë fshat. Dhe tani, ditë them edhe këtë gjën që vetëm na kempi i Çupës poroj unë. Sa merr kemp vajza? 104.000 leka merr kemp. Grupi 2. Kjo është e ardhura. Dhe hajde tani vete i 5 këtu, me fëmijët në shkollë, një në gjimnaz që vetëm rrugat do dhe një hamburger po taj ajo do 60.000 leka në muajt.
Edhe pse kryefamiljari tregon vështirësitë dhe shpreson në një të ardhme më të mirë, bashkëshortja i kërkon ndihmë shtetit, të paktën për vajzën e sëmur. Unë kërkoj që sa mundësi të ketë shteti, unë ndihmoj më shumë për vajzën, as për gjë tjetër. E ndërsa kjo familje apelon për ndihmë, dimri po afrohet, dhe në këto anë jetesa nën çadër në dimër është e papërballueshme. Njemi dhe me zhvillimet ndërkombëtare. Irani paralajmëron forcat e huaja të qëndrojnë larg rajonit. Nuk mund të përdoremi për një garë armësh, tha Hasan Rohan, pak pasi Shtetet e Bashkuara njoftuan se do të shtonin trupat në Arabinë Saudite. Fuqitë e huaja po kërcënojnë sigurinë në gjirin persik dhe duhet të qëndrojnë larg rajonit. Kështu u përgjigj presidenti iranian Hasan Rouhani paralajmërimit të Shteteve të Bashkuara se do të dërgojë trupa në rajon. Rouhani tha se forcat e huaja kishin sjellë gjithmonë dhimbje dhe mjerim dhe se rajoni nuk duhet të përdorej për një garë armësh. Forcat e huaja mund të shkaktojnë probleme dhe pasiguri për popullin dhe rajonin ton. Nëse ata janë të sinqert, nuk duhet ta kthejnë rajonin në epicendrën e një gare armësh. Sa më larg të qëndrojnë nga vendet tona, aq më të sigurt do të jemi. Rouhani tha gjithashtu se Irani do të prezantonte një iniciativë të re paqe gjatë ditëve në vazhdim në OKB. Shtetet e Bashkuara do të dërgojnë më shumë trupa në Arabinë Saudite pas sulmit ndaj rafinerive saudite të naftës, që sipas Washingtonit dhe Riyadhit u ndërmor nga Irani. Presidenti ka aprovuar dërgimin e trupave amerikane të cilat do të angazhohen në operacione mbrojtëse, veçanërisht ajrore dhe raketore. Pajisje ushtarake do të dërgohen në Arabinë Saudite dhe Emiratet e Bashkuara për të përmirësuar aftësinë e tyre për të mbrojtur. Tensionet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit janë përshkallëzuar ndjeshëm gjatë këtij viti, pas vendimit të presidentit amerikan Donald Trump për të tërhequr nga marrëveshja bërthamore e vitit 2015, që parashikonte kufizimin e aktiviteteve nukleare të Iranit në këmbim të lehtësimit të sanksioneve. Ndërsa ish zëvendës presidenti amerikan Joe Biden hidhet në sulm dhe jo kundër rivalëve demokrat në garën presidenciale, por kreu të Shtëpisë së Bardhë Donald Trump. 76 vjeçari akuzoi presidentin se po përpiqej të njolloste fushatën e tij, pasi e dinte se do ta mundte lehtësisht në zgjedhje. Biden kërkoi nisjen e hetimeve pas raportimeve se numri 1 i Washingtonit i kishte kërkuar presidentit të ri i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, të rihapte hetimet për korrupsion kundër djalit të Biden, Hunter, lidhur me aktivitetet e këtij të fundit si këshilltar i një kompanie të madhe gazi. Kandidati për Shtëpinë e Bardhë mohon pretendimet se ai apo djali kanë vepruar në mënyrë të papërshtatshme në raportet e biznesit me Ukrainën, gjatë kohës kur ka shërbyer si zëvendës president. Biseda e përgjuar telefonike mes Trump dhe Zelenskit ka shtuar thirrjet për shkarkim të presidentit, ndërsa ky i fundit përsërit akuzat për gjueti shtrigësh. Romani Të bukur dhe të mallkuar vjen edhe në Shqip nën përkthimin e Alina Karaulit. Fitzgerald rrëfen lojën me pushtetin dhe parat në Amerikën e viteve 20, një histori që vjon e përsëritet duke bërë këtë roman nga klasikët e letërsisë. A do të na donin më shumë po të ishim të bukur dhe më të pasur? A i duam ne më shumë ata që kanë pushtetin dhe parat në dorë? Pyetje të tilla i rrëfen përmes karaktereve fiktiv. Fitzgerald, një shekull më parë, por bota e lexon sërish dhe sërish atë. Romanin klasik Të bukur dhe të mallkuar tani mund ta lexojmë edhe në shqip. Historia i referohet një çifti, Anthony Pacit dhe Gloria Gilbert, të cilët vijnë nga një shtresë aristokratike. Ata janë vërtet bij të lindur të një kësaj shtrese, por të mësuar me atë lloj themi mirëqenieje sociale, e cila i vendos në qendër të vëmendjes. Gloria, që gjithmonë i referohet bukurisë së saj dhe i trembet venitjes së kësaj bukurie, tenton her pas here që të futet në kinema, por mbetet një dëshirë e paralizuar. Anthony Paci që pret trashëgiminë e gjyshit të vet, me cilën ai mendon që do jetoj pafundësisht më mirë, dhe ndërkohë kjo trashëgimi nuk vjen. Shohim më pas këtë lloj degradimi, se çfarë ndodh me këta dy njerëz. Është pikërisht kjo lojë me pushtetin që e bën, po themi, klasik të roman, duke mbijetuar kohës që nga momenti kur u shkrua në vitin 1922.
Historia e Fitzgeraldit, të bukur dhe të mallkuar, i referohet jo vetëm epokës në cilën u shkrua, pra shekullit të kaluar, viteve 20 të shekullit të kaluar, por edhe viteve 20 të shekullit 21. Duket sikur historia përsëritet edhe në mënyrën se si njerëzit i ndërtojnë marrëdhëniet me njëri tjetrin, marrëdhëniet me paran, marrëdhënien me pushtetin. Ngjarjet zhvillohen në fakt në një epokë tërësisht interesante të jetës amerikane, epokën e jazzit. Është pikërisht kjo epokë e cila në rrëfen edhe referenca të tjera kulturore në këtë roman? Patjetër, personalisht e adhuroj atë kohë. Muzika që është bërë atëherë, veshjet, stili jetesës në një farë mënyrë ka qenë vërtet shumë brezlënës. Dhe pikërisht kjo epokë e jazzit që e shfaqet kaq bukur, shfaqet në libër me të gjitha ngjyrat e veta. Dhe kjo është e bukura e Fitzgeraldit, sepse ai ta jep besnikërisht, është romantik në të shkruar, po ta jep edhe besnikërisht atë periudhë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Seriali Game of Thrones ishte fituesi kryesor i mbrëmjes në ceremoninë e çmimeve Emmy. Seriali më i vlerësuar në historinë e Emmyt me plot 38 çmime, e nisi mbrëmjen si favorit absolut pavarësisht pakënaqësive dhe adhuruesve për finalizimin e historisë. Ai u vlerësua si drama më e mirë, ndërsa një prej aktorëve të serialit, Peter Dinklage, mori në shtëpi çmimin si aktori më i mirë në rol mbështetës. Mbrëmja rezultoi zhgënjyese për shumë prej veteranëve të ekranit, të cilët u anashkaluan në favor të emrave të ri. Gerald Jerome u shpall aktori më i mirë për interpretimin e When They See You. Në kategorinë e femrave triumfoi gjithashtu një aktor e re, Waller Bridge, e cila la duar bosh pretendentën kryesore, Julia Louis-Dreyfus. Fleabag u shpall si seriali më i mirë komik, çmime edhe për dramën sociale, When They See Us dhe Chernobyl. Hapësira edhe për të rejat nga sporti. 3 gola, pika e parë në kampionat dhe një lojë për të përgëzuar, por e gjitha kjo nuk arriti të shihej nga asnjë tifoz në stadium. Bëhet fjalë për flamurtarin i cili u detyrua të mbyll dyert e stadiumit prej mungesës së policisë private. Vlonjatët barazuan 3-3 me Laçin, duke dhënë sinjale jete për vazhdimsinë. Pjeshka, Sukaj dhe Aruni shënuan për Kuqezind, ndërsa për kurbinasit autorët e golave ishin Xhixha Teko e sulmuesi Noa Boeze. Takimi tjetër ai mes vllaznisë dhe luftëtarit u mbyll me rjeta të paprekura. Shkodranët janë në krizë golash pasi nuk shënojnë prej 4 takimesh, ndërsa gjirokastritët morën një pikë të rëndësishme për luftën për mbijetesë. Sokol Cikaleshi vazhdon të tregoj se është në një formë të shkëlqyer. Ai gjeti përsëri rrugën e rjetës në futbollin turk me skuadrën e Akhisarspor. Bomberi Kuqezi vulosi me fundin e ndeshjes fitoren 3-1 përballë skuadrës së Hataysporit. Ky ishte goli i dytë pas atij të një javë më parë për sulmuesin nga Kavaja. Ndërkohë Endre Çekiçi, ish lojtari i shpresave të Shqipërisë, ka dhuruar një tjetër paraqitje shumë të mirë në kampionatin sloven me Ljubljanën. Ai shënoi një gol fantastik ndaj skuadrës së Bravos. Realizimi erdhi pas një goditje të fuqishme dhe mjaft të bukur nga jashtëzone. Ky ishte goli i tretë për shqiptarin pas 10 javëve të para të kampionatit. Ndërsa volejbolli në vend e ka nisur këtë fundjavë sezonin e ri me aktivitetin e përvitshëm të Kupës së Federatës. Tek femrat, kampione u shpall skuadra e Mirditës, e cila pas suksesit në gjysmëfinale përballë kampionëve të Partizanit, mundi edhe Tirana në finale 3-0 me sete. Tek meshkujt, ndërkohë festa e takoi vllaznisë, klubi Shkodran kaloi Tirana në gjysmëfinale, ndërsa në duelin për trofeun, sikurse në finalet e titullit sezonin që lan pas, gjeti Partizanin ndaj të cilit u hakmor, duke fituar me shifra 3-1. Mëngjes me vranësira dhe pa diell, por si do t'jenë orët dhe ditët e ardhshme, na e thotë në parashikimin e këtij mëngjesi për këtë të hënë meteorologja jon. Tanja Porja, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të A2-sinin. Në fakt deri në këto momente rreshtet janë pozicionuar kryesisht në zonat veriore. Çështja është që rreshtet të zbresin drejt zonave qendrore dhe gradualisht do përfshin gjithë territorin. Rreshje më të pakta do të ketë në zonat jugore. Megjithatë, kjo situatë vijon deri në mbrëmje, kur presim fuqizim të vranësira dhe rreshjen në të gjithë territorin shqiptar, pasi kemi krijimin e një qendre të fuqishme ciklonare pikërisht në gjirin e Lezhës. Ajo do të bëjë që rreshtet të jenë me intensitet mesatar dhe intensitet të lartë
pikërisht në shtrije në Lezhë, Krujë, Burrel dhe Tiranë dhe një pjesë e Elbasanit. Pjesa tjetër do të ketë rreshje të pakta deri mesatare. Kjo situatë do të vijojë deri në mesditën e nesërme, ku kemi një zhvendosje të vranësirave dhe rreshjeve drejt shtrirjes lindore të vendit dhe gradualisht nesër në mbrëmje presim përmirësim të dukshëm të kushteve të motit në të gjithë territorin shqiptar, mbeten prezente vetëm rreshje të pakta në zonat të izoluara të shtrirjes malore shqiptare. Temperaturat sot kam mësuar një rënjë të lehtë në mëngjes, rënja vijon dhe në orët e mesditës, presim që gjatë ditës së sotme temperaturat të luhaten nga 8-9, vlera më e ulët gjatë mëngjesit në zonat malore dhe kryesisht në juglindje, deri në 28 apo 29 gradë Celsius, maksimum ky, cili pritet në zonat perëndimore dhe kryesisht në jug perëndim të territorit. Edhe dita e nesërme mbetet pak a shumë në të njëjtat vlera termike, nga e mërkura dhe në vijim presim stabilizim të kushteve të motit, si edhe rritje të lehtë të temperaturave. Deri në fund të muajit shtator, sërish do kemi ditë ku temperaturat do ta kalojnë 30 gradë gjatë orëve të mesditës. Ky është informacioni për sot dhe nesër, që është dhe situata me rreshje, por edhe një parashikim për të gjithë javën, Alba. Tanja, faleminderit për informacionin e këtij mëngjesi. Të nderuar shikues, ne me parashikimin e motit kemi mbërritur në sekondat e fundit të këtij ditari. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë ndajemi këtu për t'u ritakuar në orën 13. Ju vazhdoni qëndroni me ekranin tonë.